Hemër ganga. Gëzuar, mos më shajken këtu man, please. Jo, jo, po kam me shajt as mrena as jashtë më burr. Ha? Shaj as mrena as jashtë, s'po kam me njerëz të tu. Jo, jo, këtu, po tham. Po ty, po ty ndjekin vetëm njerëz të mirë, nuk ndjekin intrigantë. Ty Po, nga po, 800 jo, vet, të du fort. Me mi sha kush ndjekësat e mi, ti nga Çaj bëj. ti nga 800 veta për Çaj shembull që ke, çaj bëj. Me mi sha kush ndjekësat e mi. Më vret mu. Po, më tho shaj bëj, më tho shaj ti, o budall, se unë nuk Vret mund. mu, thash. Ik, ai, ik. Më vret mu. E, e. Imagjino ato. E, ky Dibrani jeta budall, si puna jote, ha. Çe, dy të dy ja Dibrani. po se sa Budalla ai budalla se me mask. Dibrani. nuk është ai- nuk është as budall se nuk ishte net me ty, po ti ishte budall ai. Nuk është as budall sa Ja, më. ja, angsha, ja angsha Ta futi. ma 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 rapsi. E, më fal, ë, ë, Klajdi. Nice guy. man. Nice guy. Më fal nëse nuk, e, edhe herë, ta shpjegoj edhe një gjë. Ky zotëria këtu shahet me gjysën e Shqipërisë. Viktori shahet me gjysën e Shqipërisë. Fajri shahet me gjysën e Shqipërisë. Edhe disa tjerë. Unë e kam mirë me të gjithë. Mos më shifni ju se erdhi Klajdi tash. Unë mundohem Klajdit me i thanë, Klajdi po mos shajken, banu djalë i mirë, banu A kam gabim Okej, këtë? atëherës, atëherës Mojsia nuk e di pse shan. Fajri shan për famë. Kurse une shaj se më kanë rënë qafë, jemi tre njerëz të ndryshëm. Une, dhe me tha, nuk shaj njerëz të vdekur dhe fëmijë. Unë shaj vetëm njerëz që më kanë rënë qafë. Asnjë nuk shaj njerëz kotun. Ta ketë qartë tën shqip kru- kush e ndjekën, që unë nuk shaj njerëz kot. Bile bil unë jam njeriu që shaj më me edukat. Jam njeriu që shaj më me Po edukat. Dibrani im ti të Dakor. anë zemër. Këtë mos e harro. Shaj me edukat, thotë. Me me lezet. Jo, pak të ky nuk shan fëmijë. Ai një gjë e ka atë. Okej, po po shan, shan me lezet. Ma shaj pak ky Dibranin tam. Shan njerë. Kjo thanë, si që janë anë. Ja, yes. Me të qa shokët të el, i bje me të qaj ti, kështu që respekt për shokët e tu. A kush i joti më? O, më kushërit e mi, me qa kushëri me shava, më s- kushëri, sa kushëri ma shoku jote. Po ti janë kështu ato ato dhëmb që i ke edhe di si A, është, i është, i është kap në dorë ty. e më e më vret. Dve. Po. Ore, edhe një herë, thash, për shajt e shokët e tu, të kam shajt ty, kështu që Po ti e Nuk e ba- shku- Dibrani po. Ti e di se Nuk e unë bëj shku- lojna, po ti e di se unë veç lojna kam qef me bë. Ore, Po unë pra, nuk e kuptim ndodhi mes ne dyve dhe je i vetmi, je i vetmi Se njeri ku që ku la ku la unë njeri me më shoh shok, po kjo Duhet 6 muaj me bërë Është ora- appointment me ty. është ora 10 e mjesit, që dje s'kemi ikë në shtëpi alo, ti a a mendon që unë la dikën me më shoh shok? Ja bra, po e di për qa një gjë më ka pëlqet këtij se kishe mu marrë me mu the o Klejt Kurti, va mirë po merret me ne një që ja vlen se sa mu marrë me ty, sepse mu ka vra Zoti, ja kupton. E kështu Ja, që ti mo. tregove veten burrë bish. Nuk ta thosh që të ka vra Zoti, po Jo, jo, po, po Zoti më ka vra mu, se përderisa këto gjynë mas koke mu nga 56 veta kiu, te ke pri Semit, te ke pri banditit, te ke pri unë të ki. thash, unë e kam ala mesazhin, kur thash ti që ke budallë, vlla. Ja, Veç marrë me ty thash ec. pa, Edhe fiks. kam hip avioni, kam ikë punë teme. Sepse ti je budall. Se unë, për veti, unë, që ku e kam derën aty, tash po mos jemi sigurt, unë me më thonë dikush hajde dil jashtë, e unë nuk jam i sigurt për veti me dal, unë s'dal. Kurse ti je budall ti del. Bak mi. Nëse ti kisha shok me aq zemër sa kam unë, bë, të garantoj se këtu ne E, nuk u ishte budall zgjat jam. pa mor hak, hak morrej me 24 orë. Më fal, nuk ka lidhje shoqënia, unë kam shoqëni në gjithë botën. Më Beso, ti e di shumë mirë, unë kam shoqëni në gjithë botën. Në gjithë botën, më në Angli, më në Zvicër, më në Gjermani, në- o është shok në gjithë botën. Po tash në qoftë se unë nuk e ngjoj vetin të sigurt, me i dal atje të dera jashtë, tash e kum thot njani, hajde dil, unë nuk dal shok. Po pra, po jemi di, E di mos me gjëra në të ndryshme. fjalën e vjetër. Ma mirë iku Leka apo vra Leka? Ore, jam dakord atë që thu ti, po ti ke shok gjithë botën, i ke milionera, kurse Unë unë nuk kam iku. shok gjithë Nuk botën iki, që shitin nuk, për i palë unë brek. un nuk unë nuk iki kur më zën. Po me dal si budalla, si del ti nuk dal. Ja. Edhe kjo ka qenë arsyeja që unë thash, o Klajdi po. Me mu e ke të na putu me shaj, atë kam thënë, shaj sa dush, bë ça dush, s'merrem me ty. Atë kam thënë ishtu. Po, po, në që ke thënë, e ke thënë. A, po, unë me ty s'merrem, më shok, tash bë ça dush. Për zot, isha në lojë, e më në ndryshe, pa Yes. javën që sa Që po më tha duhet. mo, hajde. Do shumë me ty s'merrem, pse? Se i njeri që i tham del jashtë më del, e ishe të e vrap, unë isha 20 minuta larg të jetë, të i del, e më thu mu do të vej në pemë këto, unë për 20 minuta të kapsha. Për 20 minuta e musha me të kap, tham, ky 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 çka ka budall. E u thash, me kap, më kap, po jemi të trem. Dibrani jot. Dibrani jot është, sa më më thu nga është ky? Nuk e më në qmon ki mua, Bishet Parupi është më i mirë se shumë njerëz që më kanë rrethu mu. Dakor, ndodhi një keqkuptim, më tha si burrat, ti puntane, ik si i fort, ik si ke kreta, me ty s'merrem Jo, ta shnet. thot ki troç. Edhe kur njerëzit mu më japin një mundësi, a kupton? Unë i japi rrugën në shok, pastaj mrapa. Nga të kam ti, o vlla. Po jo mos, edhe na të rrim afër, na nuk jena ashtu djem se na hapë rrugën ti edhe na tash po munona me Ti tu. në tret, në tret natës, e mas gjithë gjërave që ndodhen tret natës për një hall që i thash, a kupton, më zgjidhi, tret natës, e mas gjithë gjërave që ndodhen. Po e mos e futi në probleme se kjo është se ka me dosje. Ku ma Gjyqet- kanë marrë, ma kanë pru një sanduiç, ma pasan marrë, dikun stat, kuajve më shë. Vetëm thëtë. Më së, ty i ka shatë hangë, Ti shok, qidolake porosit, o vlla. qa kam për që ku i ka marrë, ku është e? Bo, bo. Po di brani jem. Hajde vetë parupi njerë kush është më i fort loj. Për qaf shapit Dibrës të kam ti. Hape. Loj, po s'jam për lojë, vlla. Po e di si e për edhe mu mi ka blloku se mi Dubai giftet, mu se më gjuku kush giftet më, se mi ka blloku për gjithë jetën. Okej. E mira. Jemi veç me tre Kush pikë. më do mu, mos më gjuni mu, gjuni aktiv, vlla, se unë Jo, s'kam jo, nevojë. mu s'ka që më gjuhë që i kam blloku më, mu çdo gjë. Po ç'duhen, po pse më fut mu në lojë, vlla, s'du lojën, unë s'lo Po e- s'baj lojën akur. Po e di më, po jemi të bëmë tre pikë që nuk gjujnë dot gifte mu, mi kam blloku se jemi Dubai për gjithmonë mi kam blloku. Si të ka blloku Semi Dubai tash? Ki Qa fut? Gjë unë, giftet e mia janë bllokume. Po ha, po hapi account tjetër, si janë bllokuar? Pse pyeti çuna, thyre njëri që shef s'gjuh kërkush as i lulës se gjyn dot. Po, që më ka met në fyt keq një, një sanduiç, a? Nuk e gjyn dot kush i lule bu. Pyeti thuaj na njëri që ke atje, thuaj shiva e provojnë. As kush do më gjujt dje kush ai një jot, se kisha isha të bëni lojë, thotë s'gjujt dot. Nuk gjuj si mi kam blloku. Po mbyll accountin, ç'duhet pra, ti ti me ato gifte jeton. Ti me gifte, se për gifte u kam një vit jetë me shok që majnë privat, se për gifte kam Po vdekun. një më mirë me shok, po, hajde të rest dhe me bë reklam vetit. Ti me gifte, me shok, me gjitha. Për zotin e bot, vëllai me me të Hape një account të e vlla, thuj kjo është account i ri, se aty s'ban, hyn me një account të ri, një gift, dy gifta, një privat, eli privat, ai privat, ai privat, edhe bëhen gjë. Po këtu i ka 25000 rrota kari që më njohin mua që më ndjekin në bish. Ha? Këtu i ka 25000 rrota kari që më ndjekin mua dhe më Po njohin. mirë, pra, hape një account tjetër, edhe shkruaj një poster, edhe vune, e më ndjek, një do më këtë account hapër, hajt një gjithë nga kjo account, sepse kështu, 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 shkruaj vlla, din me shkru. A di me ta bën? Po ju mos di me shkruaj, po s- se më lidhen më 20000 rrota, 25000 rrota kari që kam unë këtu ndjek sa Ai nuk pa lidhen më. posterat e mia, e. Vetëm hyj aty ja fus kështu. E ChatGPT. Ma bën fytyrën e Klajdit të bardhë, zezë, të kuqe, ma hill El Parubi erdhi do iki nesër. Po, ma nxjerr ChatGPT-a poster. Fytyrën tonë këtë, po më në hell. Edhe ti, ChatGPT, e ChatGPT, po, ma bë këtë, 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 edhe je në rregull. Ka ardhë teknologjia, vlla, s'jena me Nokia me gjojë për mo. Ka ika ja koha, 97. Një me Samsung 110 panë maksimumi. Bo, që më ka bërë, i ke, i ke, i ke fut që më keni pru, a më ke, a thu ma keni pojz, mo. E, mos, mos më kanë bërë në, në, në i pa bësi këto shokë të mirë. A ke Thy, të bëllë. u thy gota. I ra këtij Dibranit tanë. A u thy gota. Jo, e i ra tjetër gjë. Okej. Okay. Se u thy gota, po u thy O gota. heku. Si kishte ai ai nga nga Anglia, o heku. Bra hekri. Foli këtij Dibranit tanë, o shok. Kaj këtu? Ha. Na, kështu Po që. qa vini Dibrë që e ti më shok? Jo nga Dibra e madhe vllai. Po Dibra e madhe me atje ku jam unë ti jemi si ndrosh dy dogana. Po që aty jam nga fshati Klopçisht. Po pse thu nga Dibra e madhe kur je nga Kol Kolçishti? Po një mut janë. O, ta rrasi. Pa, po, fol, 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 fol se du më Që dinë, du ka më që ngju. ka Dibran me Po dosje. tani ti Dibra e madhe është Normal. Dibra e madhe Normal që me është dosje kjo. Vazhdo, vazhdo, fol. Dibra e madhe është dogan, jashtë dogane. Dibra e vogël a mrena në dogan. E kështu që prika jeti. Mrena doganës e jashtë doganës. Po Jashtë ko ta pra, doganës. prej, prej, prej glob që, që ishte ajo, prej, prej globit që Po, ishte, a që janë ishte. se kem, jashtë, jashtë. Gua ke Po, gatuar, jashtë je. Klopçisht. ha? Po jashtë, nëse thot ki jashtë kjo është fshatar i shputur, dal nga jashtë dogane. Bravo, kam jetuar unë unë në në Evropë, Në Evropë. Jugosllavi. O shok, ai Ti po si je prej mar... do na di o vlla, ti thu në Evropë. Dibër, Po unë kam jetu në Itali, o shok. në Evropë. Ai s'po thot ku ke jetu në Itali, po në- Dibër, në qytet është sherr. ku? Dibra është Dibrani Dibrës, Dibrani Dibrës njihet edhe në Shtetet e Amerikës. Dibran, Maqe, do me thënë, E Klopçishta s'ka njohin jeti. këtu. Këtu e njohin, ta garantoj unë. Këtu e njohin gjithë. Po du me ditë atje. Po e, nuk e njohin si ato Dibran që i kënen kangën, do me thënë që është i mrena Dibrës, e njohin si Dibran i kalu jashtë Jo, më dogane. kjo e turk. Ja të. na shiu na. Kjo e turk, më. Hajredin Pasha, ky se kanë qef. Ora e din Pashën, i qif kina nanën aty. Ja, ha, ha, ngjove? E din Pasha, ai është turk. Ati po, po. Kangën e Po, Hajredinit, ky se kanë qef. A si kam qef, e di pse. Eredi Pashën mos e shaj sepse Eredi Pasha ka luftu me Gjithë ka Dibranët, luftu 12 ushtar tek Kanga. kull. Jo, mërë burr, Po. Hajredin Pasha kanë turk, e kanë... Hajre din Pasha, po është U, turk më valla. ma leo. Edhe gjithë Hajredin, Dibranët, Hajredin e. Pasha, i them nënës time unë, a di se është Ore, turk. turk, Jo, thotë ajo. gjoj se ka, gjë, turk, turk është uh, mbi 80% e shqiptarëve, pavarësisht se janë nda me fe, me kisha, me Gabimi. e me me fe të ndryshme. Tash, tash e dhje, tash, Tash jam- ish- tash jam do të zërë prej lajve. Pse? Na e qire nanën tash. Rreja, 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 se tash e ka punë dorë. Tash e ka punë dorë. E hangre, Tash, sa dhe janë 80% turk në Shqipëri? asnjë. Po sepse a, a vjen feja, a vjen feja, a vjen nga nga Jo, më që, po nga feja, Turqia. po, po mirë, pse këtu në Amerikë musliman, që janë turq janë? Po për disa ti thu turk, Hajredi Pasha turk, Hajredi Turk Pasha është ka shok, luftu për o për shok, disa unë plas, e, Ju ju e, knoni Hajredin Pashën. unë kur them turk, unë e kam luftu turkun. Unë nuk flas fe. S'ka fe. Unë flas Po për ku ka zoti, bërë. Hajredi Pasha nga vjen? Për ka vjen Hajredi Pasha? Hajredin Pasha kanë prejnë në fit, por shqiptar, a turk. Skënderbeu, Gjergji me ata ka bërë luftë. Hajredin 12 herë. Pasha ku ma ke ushtrin, malet e Dibrës, e të putën. Sinet. Pra Hajredin erdh nga Turqia, në Dibër, me bë luftë, Dibran e prejnë me gjithë ushtrin me krejt e shumë për lesh. Po, okay. Okej, Feja iku kjo. muslimane nga vjen? Nga vjen feja muslimane? Iku, e, nuk du me hi aty. Iku kjo. Që po thosha unë turk, është dhe më thonë, turk edhe shqiptar. Unë s'po flas, mos më falni se kena lloj lloj fesh. Nuk po flas musliman edhe katolik. Po unë gruan për shembull, fëmijët e mi kam gjysmë musliman, gjysmë katolik. Fëmijët e mi. Është Am, vërtet. am kupton. Që kur kjo tregon. Jo, është vërtet. Unë nuk kam ne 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 lloj racizmit për këtë gjë. Po unë flas për turq. Na kena luftu me turkun o shok 400-500 vjet. Flas. Okej, po pse thojnë feja muslimane vjen nga turqit? Pse vjen i bie që edhe ne kemi Po ça përqindje. feja muslimane vjen nga turqit, ma ça thu më, ça thu më. Unë jam musliman, po unë jam shqiptar. Po rrim, I po parë. feja muslimane nuk vjen Ore, nga turqit. musliman jam O, shqiptar, shok, okej, po E kur 1600 1600 e ka ardhur feja muslimane nga Muhamedi, o shok. Ça çka lidhe turku, o shoku, çe të fol? S'ka lidhje turku. po nga Arabia, nga se ka O nga shoku, sa Arabia, sa katolik, sa katolik ke në Turqi, o vlla? Sa du? a ka ardhur nga 50 Arabia milion. dhe nga Turqia feja muslimane. O shok, unë fola për me ke kemi pas ne shqiptarët luftë. Unë s'po flas për fe, mos më fut me intriga mu se qita jashtë. Po s'jam të ose të bëj intriga vëlla, çaj intriga. Unë jam të fol Unë po ato që flas di. ne si shqiptar, me ke kemi pas luftë. Me turkun, me serbin, me grekun, si s'du mi pa me sy hiç. Këto tre shtete. S'du mi ja pa sytë e ballit. Shkolla e Dibra ka bërë luftë. A më kupton? Këto tre shtete unë s'du me i pa, mund të jenë kemi shqiptar në Turqi, kemi shqiptar në Greqi, kemi shqiptar në gjithë botën, I love them all, i rujt Zoti, ke- po këto tre shtete unë s'du me i pa me sy. Si shtete, Vëlla. Ha, ha, okej, fal. flas si shtete. Turkun, Serbin, Grekun, unë për qef nuk kisha me i pa hiç që ekzistojnë. Kaq. Ta shek, sa vjen puna e fesë, unë s'jam të dalë në fe, o shok, se s- nuk jam... Po ju mos se ti se ai a foli shoku jot dhe unë i ktheva përgjigja e tij. Ai e di Ta foli, pasha. po, thash ky është turk. Është turk. Edhe unë Ky thash. s'din, ky s'din, Edhe ky unë nuk din thash. çfarë çfarë katunit ka le, o shok. Edhe unë thash, pjesa e në 80% e shqiptarëve, a kupton sipas kanunit, Ha? TikTokut, Jo, mos vjen kanunit, nga jo, mos ati vjen nga kanunit tan. Turqia. Po, ha. Vjen Po, po, jo, nga ma- mas katunit, mas kanunit tan. Po, atë jo, e jo, mas kanuni jot kanunit janë TikTokut. 18%. Ta e Mas kanuni kanunit jem, TikTokut. ta e kanuni jem shqiptar janë 100% shqiptar. Okej, ku E na kanuni shajnë ne, jem. pse na thënë, pse na thënë turk pra? Kur është turk e turk, s'qoftë, a je turk ti, a ke bë DNA-n, unë e kam bë për vete. Jo, unë jam për Luznaje, unë s'jam turk, unë jam për Luznaje. Okej. Kush a turk a turk? Po pse na Unë thonë, po të pyes ty, pse na thonë? kush thotë o? Unë e ti përgjigjem, po deshe. Kush thotë? Ore, kur hinë e shaj njerëzit, a kupton që përmen, për shembull, tur, do me thënë, feet, thonë ti je turk. Klajdi, unë kam përgjigje për ty. Ha, ja. A di pse na thon turk? Unë emrin e kam Omer. Është emër Çifuti Po, edhe turk. ja, Është emër ma shumë emër çifut. turk. Ja, ma shumë çi jo. Është uh, Omer është emër çifut. Unë flas për Dibran tani. S'flas për unë jam gjys familjen e nanës e kam Paçuku, janë Shkodran. Se pranon ki, po s'ka lidhje. Pse se pranoj më? Kur thash unë se pranoj? Paçuku, Si e turk po? Ke emrin. Ashe, talla përgjigje. ma ka dhënë gjyshja. Ç'a ti bëj unë asaj? Pse Ajo ktheve është emrin shqiptar ti për shembull, kur ta dha gjysh, pse ktheve emrin shqiptar ti? Vllai im e ka Ylli, Ylli. Tjetri e ka Dritë Ro, Dritë Ro, unë e kam Omer. Ç'a ti bëj? Ma qif gjyshe në Omer thot është emër musliman. Po, është emër musliman. është ma shumë Po Po pra po i s'ka the gjë turk, turk. ti thotë kam emër turk. Turk është emër. është Po Po hynë pse shivi turk? pak Gjë, po Emri emri rreth në dy emri aty rreth në dy vende, rreth që është dhe emër shqiptar musliman, rreth dhe turk. Tani unë për këtë gjë të Po thash. mirë, emër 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 shqiptar, s'është, emër emër shqiptar me merre librin shqiptar ku ka shkruar me s'është, Omer. s'është. Jo, nuk është. Merre alfabetin, merre gjuhën shqipe, merre çfarë, ku ka shkruar me Omer. Ka Omer. Ka. O Gango, a e di çfarë është feja jeme? Feja. Jem. Feja te, temne i thomi, feja teme. Shqiptaria. Shqiptaria. Omer njëherë është emër arab, njëherë nuk është as emër turk njëherë. Është arab, çifut, s'ka lidhje për unë, për veten time që flas nga Dibra e Madhe. Unë jam shqiptar. E sekond. E sekond. Jam Hey, ChatGPT, a name Omer. Where is... Ah, lesht. Prit. O I R. Shkruaj, nga vjen ky emri Omer thuj? Ha, na na na, thuje me gojë. Where does the name come from? O M E R. The name Omer is quite ancient and it appears in multiple cultures. In Arabic, it's derived from a root meaning life or long lived. In Hebrew, a similar name, Omer, refers to a biblical unit of measure or harvest. Over time, it has been widely adopted, carrying connotations of prosperity or longevity. Që kom që fut që jam unë. Is this a Turkish name? It's definitely used in Turkish too. In fact, Ömer is a common Turkish name, often connected to the legacy of Umar ibn al-Khattab, a significant historical figure in Islam. So while the name has roots across cultures, it's definitely part of Turkish tradition as well. I hear you. Let's What keep it Turkish. What about Klajdi Budalla në London? Haydi Budalla, Londra'da tanınmış bir figür mü? Yoksa bu bir özel referans mı? Eğer bir hikaye ya da bir etkinlikle ilgili bir bağlam varsa biraz daha detay verebilirsen ona göre konuşalım. O çok Yoksa güzel genel kardeş bir bakış mı nasılsın? istiyorsun? Oh, peki. Pse iku ma? E, prit. Görüşürüz o zaman. Hoşça kal. I love you. I'm still here. If you've got more on your mind, just go. Do you know this guy Clyde in, in London? I don't personally know him, but if he's someone you're familiar with, whether he's a local figure, a friend, or just someone notable, feel free to share some context. We can chat about what's on your mind related to him. He's a he, he's a crazy guy. He goes out and fight with people. Sounds like he's quite the character, though I hope those fights are more figurative than literal. In any case, you seem to have an interesting story or two in mind. Ata pyste Okej. gjatë i Po me gjenë që ka Pyete pak kështu ne. Pyete pak kështu, kush është më kush është më burri në London? Këto që vijnë nga pesë kurva e gjyn mbrapa koke apo ai që del tek pull në rrugë? Pyete pak. I brana. Who is the bigger man in Well, London? Wait, I'm not done yet. Who is the bigger man in London? Those guys who come with five people and beat you up, or only a guy who comes along and face five people? well, in my book, real strength isn't about who's picking fights. But if we're talking courage, standing your ground alone, especially with calm and integrity, usually shows more character than Vetëm needing fjalën backup. e parë do të maj mend. A ngjohesh ata? Se kuptoj anglishtin unë. If you ever want to A se pa e, a din ç'a tha? Ai që e fillon sherrin e ka fajin. Ore, ai Është që gabim tha me ardh, e, për zotin, e ke këtë ta çoj kështu, ta ta çoj në WhatsApp tash. Është gabim tha mu nga tru, tha me më ba me kështu me me pesë veta me këtë mate. Por tha fjalën e parë, më me çfarë thash? Fjalën e parë do të them. Është gabim ai që e fillon. E po, Edhe atë pyet edhe një herë, thuj atina ai që e filloi, thuj ai që e filloi nuk sherrin, nuk pati asnjë gjë me ato që e filloi, thuj. ja prit, e, a din çfarë do i them unë këtij tash? Shqip, pas spjegoj. Unë do i them kështu. Ma ço lekën prej vorrit, ma bje këtu, ma ul, ma hap kanunin, edhe hajde të pleqnojmë. Ah, atëherë A nëse që do kishte do ishte çu leka a prej çat vorrit dhe do ishte GPT hap o vlla, kanuni, çat nuk do GPT. kishte nuk do kishte burra, e, në, nëse do ishte çu leka me kanun, nuk do kishte burra në TikTok. Dhe s'do kishte TikTok askush. Kush tha? King Lek, E kishte vra, e kishte vra, tra, e kishte marrë Trump i peng si Maduro, e kishte pru këtu. Qa thu ti më, kush e nal teknologjinë? Ja. King Leku, Po thot, po t'ishte leka gjatë, thot s'do kishim këto, po e kishte kap Trumpi, po pru, pru këtu në burg edhe. Leku na vodi një Qa thu më dy Nuk shumë? do herë na kishte vodi. Shqipëri një herë. Në Shqipëri nuk do kishte. Pse? O ti brani jem, po se Leku s'na vodhin, gjithë Shqipërinë dy herë. Mos e përmend atë se është. Jo, jo, është është e vërtet. Oel, okej, jam dakord me ty që bë TikTok ti s- për shembull si për gifte, ti si ti Qa reklamon TikTokët me biznesin. bë që të bëj lojnë, aman se ti, e, Po, se, Mendo se ki për lekë e, është kështu, për është është ty e, për se, shembull jam dakord. e, Jam se ti dakord më me zhite ty. shpejt, o të më thënë na shanë më Jo, sa është për ora gjë që po them, jam dakord me ty. Atëherë, dëshë me pyet edhe një herë. Ta Jam të kishe pyet hangër. Google-in. Çfarë Ah, menimi ke për lypsat e TikTokut që zihen nga mëngjesi në darkë kush nxjerr lek i pari dhe kush shesë njëri tjetrin i pari? Pyete. What do you think about those people who ask money all day long in TikTok and they treat each other like shit? Honestly, it's pretty concerning when people treat each other poorly, especially in public spaces. Everyone deserves respect, whether online or off. And constantly asking for money can sometimes undermine trust. I think fostering genuine positive interactions is always a better route. Çfarë menimi E ka? bën pyetjen. Lexoje pyetjen, o, është unë unë jam të hangër. tash. Thuja çfarë do të thonë pyetja. Thuja në shqip. Honestly, it's pretty concerning when people Thuja në shqip vëlla. Ta lexoj një në anglisht një. Po a s'e ngjove? Lexoj një. A shë se nuk i tham unë këtë ti u mirë nga nga Ku i Stamolli. Honestly, it's pretty concerning when people treat each other Po properly. çuna mos shkruani pa lidhje, pse jeni xheloze? Ju s'keni mundësi mu fut me El Parupi, vini shkruani këtu. Punët e mia se ç'a bëj me El Parupi Parupi. s'do të fut Mos ju hiç. mos ju vi nat fare, mos shkruani pa lidhje. Në Po shë e tallë, kari, fut valla. dhe ju mos ju vi nat. Ju s'ja shef as mesazhet, a kupton e me mulaj. Ai, Kështu që ai papa te kisha Laçit. Thuj ka ik shoku më. Çe, bie tu man. mos ju vi nat, ju as mesazhet nuk ja u shef juaj, edhe ju vini komentoni këtu në pa lidhje. Kështu që Ato di të unë na se ç'a shajnë e bëj di. jetën time. O, Ç'a bën ato që na o figur, Pra, o di, o, o di brani tem. Në çfarë çfarë lagje je nga Dibra, se unë jam lin, kam rri- jam rrit në Dibrë të madhe. e, unë jam prej atje ku janë veç kullët e bish. Ku janë ndërtu kullët e para, për Luznaje. Ti që ke me Gjergjin. O, se një pas Gjergjin as babën e Gjergjit, por di që jam prej atje ku janë kryu kullat. Cila kulla? O Klajt, mos më thuj se je me Hardin Pashën. A di se Le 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 sa të menu. Më mirë me Ja, Herdi shumë. Pashën, më mirë me më mirë me Herdi Pashën se sa me këto me këto lypsat e TikTokut. këtu ke të, të drejtë, Drejt ke. të ke të drejtë. Ke shumë të drejtë. Ti uh, Dibrani im, Po po a- flasim për përardhjen. Herdi Pasha o t'je, o të vriste o t'jepte shpate, kurse këto as të vrasin as i gjëve këtë të mori lekët nga xhepat. Mirë, po vetëm një Gjergj Kastrioti ju i qiurop në Dibër 12 beteja. E di mirë ti. Ore, unë di më mund Ajo krejt din Pasha. Po ja, krejt njerëzit mund bësh dhe gja, di se vetëm lypsat nga i pari tek i fundit të rrujnë majën e karit të gjithë. Dibrës O mërë dej të një e e Male. Ore spirit Dibra me një me me kështu kos, ne i thomi kos me pre me pre kinja. Okej. Jam dakord me ty. Unë mendoj se popullit shqiptar ku shirin TikTok i doli fytyra, i doli këto që janë, që e majnë vete për gango dhe acarohen nga TikToku, si këto që kanë miliona, si këto që kanë brek të grisme, une po të gjithë me një thes i kam fut. Dakor? Vetëm mos më fut mu. Po ti, po ti është lyps TikToku, pse mos Ti ka si me thesin TikToker, aty? e, Ja, Unë jam Ti si unë jam TikToker, lips thi? rrugëve, lips rrugëve, po shky Ba këtu. lyps rruga, je ke je i ndërgjegjshëm dhe ke faqen e bardhë, a se të ka buru jeta. Me qan lyps rrugë, ke faqen e bardhë, se të ka sjellë jeta aty. Po me qan lyps TikToku, jam i famshëm, me gruaja shkërdhet Këtu- nga tjetër me gifterin, nuk je askushi. Këtu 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 tani ke forë si Gruja kuj, si vlla, pjesë- Samit apo Si Mirushit? pjesë Same ke folë, ne i thomi nga Dibra. Gruaja të, unë mendoj se 88% e TikTokerave që lypi TikTok ju shihen gratë me gifterat. O, bo, bo, bo. Pak ma lart. 88 di unë, pastaj me fut plus, minus, a kupton mund të shkoj edhe 92. Futja taksën. Me taks shkon 98%. Si ka gjeka ma fikë. Ma fikë. Mafia është është. Është i mirë më, nuk ka i keq më, shkojnë. E, unë jam unë me kët, jam ngatru, Ole, ti. kam hy, ore në gjë. Po. Kam hy, jam sha, jam soj, thash, ok, ty rëp të motën, për se ka lërë kam me të kap. Edhe jam gju me e kap, që pyeti Nikolin, pyeti. Edhe edhe mundesh, po. Tu fol Një me të, qumet kap, tu ja fol, tu qumet fol, kap, tu kap, fol. kap thënë, ku dush ti dal, me e di se copa copa më ban. Ata kam thënë. Po. Po me rob shpirt, po krejt solve, po. Tu fol, tu Okej, fol. për këtë gjë po edhe unë për kokë babit Kam arrit. edhe tezës Kam mamit. arrit. Po lënë herë më burr, lëre se e dim se del, se je budall, unë thash, je budall. Trimi s'del si del ti. Si unë, Ti je budall. e unë budall jam. E unë jam trimi vërtet, si jam budall, jam trimi vërtet. Po lënë më trimat e vërtet kanë dek, trimat e vërtet, o shoku. Je budall si unë me dosje. Trimi vërtet, thot gjysa Shqipërisë ecin me blinda, ti më thu mu trimi vërtet. Po e, me A e blinda mirë ecin ti me e kacak, ka burrat, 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 burrat tamam dalin presin Ha, punë midis pazar. Burrë da mund del aty Çfarë me ke bërë gjokë ti do pagur? ty, knajt i gjuj. Çfarë ke bërë ti E mirë pagur ti, ti o. ecin me blind? Ai si të pret bre, ti të ecësh me blind ti, po të ecësh ti edhe ta kesh zotin ty, të jetë para teje, a kupton? Plumi, të kapen. Kështu që ke marru punë, ec me çfarë dush ti, Po, çfarë po, ke çfarë? bërë ti pagush? A je mirë me fajrin, mo? Fute, fute, sa Jo, A je mirë me jam fajrin? fajrin. Jam zonë në A? fajrin në birë. Fute pak ve ta pyesim pak, ta pyesim si burrat, kush është ai që ka, nuk e shaj, jo, jo, Po, po po, thuj ti mos mos më shaj. shani. re. Mos më shani këtë. Jo, po thuj ti mos e shaj, thuj ti, po më shajti, po më shajti ai më ke shaj ti. Jo, jo, unë rëp shaj, ty ja sat, unë Ne s'kam shaj. përgjigje. e ki. E di, po nëse ti thua ti mos shaj, pyete ta pyesim ps- kush e pse e Kush përmend shaj, emrin e fajrit. kush shaj një pare, qestja është direkt. Unë s'maj përgjegjësi për asnjërin, se ju, ju jeni... Po mos e fut pra, se unë me shajt ai, unë doja kthej bish. Thjesht doja me e pyet kush Jo, po ishte shaj. ai që ja kujt ja kërkesi nder amon ma përmend dhe emrin mu. Se kur e kam Mos se nuk shanej, nuk shanej në live timin, se sa budall. Tako, Ja, ja, hajre Klajt. mos shaj mo, ej. që Jo, thoj. mo jo, s'më do shajt, jo se di se e ke fut ti. E, Jo, vetëm i gjatë të pyes o jo, fare, gang- vetëm i gango. gjatë të pyes. I se ko ta ta pyesi diçka fare. O Nuk fare, arritëm, kujt ja nuk. kërkove si nder, me përmend emrin tat, fjala me mramu, drejtën. Boju burr një herë për veten tate. Po nënë mot kanë rënë për mua, nuk e kam për ne, më kanë thënë vetë do i bim për ty. Jo, jo, po kush është ai? Jo, me Ama motër, mirë. po. A ata kërkojnë një nder tjetër. Ai e burr Isha, ti, Unë jam një ai që më ka ra mu për ty, ai që më ka ra mu për ty, amën i thush vitëm takosh tani live direkt. Ai e burr. E, fillu E, juve. Po, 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 E, po. e, e, prit, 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 prit. A të flas i gjë? Po, A të flas edhe ta mbylli? po. Ha? Rëp kërkush s'ka rëp prej fajrit. Jo, i kanë rënë, i kanë rënë në motër. Okej. Rëp, Po, i kanë pse ma- rënë plek E familje. mirë, s'po flas mo. Po e kem video, mor, e kem video, a ke pa video mirë? E di, e di në video, po janë Ato- kanë janë ato- kanë fjalë disa njerëz. Ato djemt janë shokët e banditit, mos i shajm ata djemt se ata kanë shku për çat punë. Ata kanë shku ma re për bandit, Po. ka thotë do t'i bim edhe për Po ty. qa sho, a di A se kanë ato shku qurë një për ty, sekond. a kanë shku, a kanë shku për ty apo për banditin? Edhe për banditin dhe për mua i kanë rënë, po për të nisë janë nis për banditin, po ma të rast kanë thonë do i bim edhe për ty. Prit. Sa As të një pagu gjë ti se po? As pak muhabet i fellë por se kam qenë me një dy shok unë këtu. Ato As dy një gjë se shok, ta shpjegoj unë. Okej, am ka, mua a di se më kanë rënë shok, ato shok që njeh ti, a kupton? Ato kanë 3 vjet që han bukë me mua njerë. Ato që thu ti, kanë 3 vjet që han bukë me mua dhe më kanë marrë në telefon, hajde të pim një gjë, kam dalë une, edhe më kanë rënë mas koke. o tjetër, Katër si veta. lora. Sa bona. Gjove, po mos bëj kohë të E. fajre se tani të ka fut Eli këtu në E, dhe nuk a do din të se tha da mbyllin, të buse, kur kam rarë da në ty, ta mbyllin, Fare, fare, Klaj, ke flasim. gabimet Po jo, nuk e di. o Klaj, nuk rret një në ty të shajt njerëzit e por ti ti si mu nal. Nalet robi herë, por pa pak. Oke, kam i kam i pyetje o fare, a mendon ti, a mendon ti se ato njerëz mu mbin vetëm për vetëm? Kush vje sot vetëm për vetëm o shoku, se vetëm unë mund të vit vetëm për vetëm se e di si je Po, vetëm. a kam, okej. A kam gjithë jetën unë në burg që ju bi njerëz vetën e kam rënë herë vetë i treti. Njerëzit janë tinzak, a kupton janë dhel pra sot. Nuk vjen kush o burra me bë luftë tek e tek. Ah, A bro. unë flas për burrën, Ato nuk flas konta për pas tinzakët. dorën në xhep, ai thotë ta rrej thot vetë i dyti, vetë i treti thot, e kam dorë thot e shtepin dron. Po pse ashtu si isha unë atë natë njerë, po të ishin djem të mirë, ato njerë, lese më nxorri shoku im prit. Po në modë kanë A, pas me të kupton? marrë peng vdekshin rob. A? Peng kanë desh me të marrë, në peng kanë kanë të të marrë, po të kanë lënë. Po si do merrshin peng Ashtu mua? sikur Ku kish- kanë pas me të marrë në peng, me të fut në makinë, me të majt në motër, me të majt në Okej. xhiro. A marrë Ato boll, janë- mos e bëni movie, mos e bëni filma krejt. po. Po rob të modë ta kishin marrë më ti ti o Elsi në motër lyshmë ato çuna. Për kokë, Se kanë problem Ato që më ke sjellë ti mua janë gjithë kalamaj që më ka pas lut mu për famë, hajde na merr na shit pak, kemi pak famë. kalamaj Kalon në njerëz motër pra lek kanë të thy kryet. Personalisht për Po shembull. bën Si asgjë kisha gjë, bërë? ti ishe përpara, ti ishe përpara para shumë vitesh kur ke qenë në burg, edhe mund të ishte problem puna jote. Pse s'ke moti plak, nuk ke lidhje më me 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 Klajtin si Ah. qenë përpara. E plak, kanë ra pulpat, pulpa aty. Se ku janë disa se kanë qenë pole shula, tani janë bë varileshin. Kanë sa s'kan pas bë, kanë pas janë Po killër. mu, Tani po janë mirë, pole ma, pirsa. Mirë, po, nuk ka mirë me, nuk, mirë, do, do, do të me sëpërtu pak kur a kanë dikush i dikush, s'bën me ul krejt. Jo mos e kam ul, po kjo kjo e keq valla, ky ky i fiksohet njëri edhe rrin, tan ti to ashajt. O El Parupi, gjë pak, unë s'prisja më këtë, kur i hapën këti, kur i nxorën një fotografi këti tu, tu bë gojore, si jam montu një fotografi, a në unë jam i vetmi njeri edhe pse s'prisja me to, thash është e vërtet, thash. Na e kupton. Po nuk ka Jam që i o vetmi- plak, se unë jam i deklaruar, unë jam hamshër, o bisha. Unë jam hamshër, më vdek familja, e ke pa vitin në Ore, avion. nuk e di. Jam dal video thotë e bë gojor. Një sekond se mrap, një sekond se mori bollën në telefon, një sekond pak. Ha bolla. Ik më Klajt, ik. Ik më Klajt me bolla, me bola, me çantë. Ik. Lere më të folë që aty po ka karrashkit kjo o bisha. Ky bë kot si teknik, po se rrogu është leshi më për Okej, të. boll, okej, se folim pastaj. Ka qenë, ky ka qenë në burg, ju gjutën njerëz, i jepshin, i jepshin nej nej pake kafe, nej paket cigare, ju gjutën njerëz më thik mas krave, po t'i kap Qa njëri. boll? E. Qa ka ndodhë boll? Ka noe. E po t'i kap njëri ka qenë i ka liman peqin, i ram thik nga mrapa. Ky e kap, e ja rasim thik, vi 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 vi. A kaj? Kush sa boll? Ju dy, ju dy një kanë burg Po jo më bashkë. boll sa në Milano ajo. Po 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 e Është di Milano ajo më histori, se shok. unë s'e kam po, po e ka e ka e ka kap njëri, e ka pas ras më thik si i ram mas krejt. Pa bë be fare, prit sekond se mori bollën se e mbylla me bollën. Prit, pa bë be fare Kam se është e dëshiruar ta vërtet. qenë në burg, a kupton? Që kështu ju Prit gjytën pak. njerëz me lek. Me lek ju Prit pak. gjytën. Pa Ik mi se pa ta be po nanën, filloni ti mu si sha, vdek ik nana ti që ka ka të zotin njerëzit e i lek. Jo mor po po ky han daja ky që pun ka o bish. Prit, A, prit, maj, si mos vdek më nana. shani E kanë për ta rrep O prap, boll, se mos di. i bje ma se di o bëjnë më një burrë, gjë tjetër. na shmeni kit bollën. Se di bëjnë një gjë tjetër. Ti ja kanë bë planin, po që se do bëhet, do i fusin shishen në bëll. Kuj? Ti do Ja, i fusin në bëll. S'kan me bë kur gjë. Më rëp të motat po Ha, qe. më boll, më Po burrë, se na qe, mërzite po për qe sot. se damojnë Unë për do sipër. shishen bëll, Po o qe se boll, damojnë o boll, për sipër ata ti tu çun kam fut ja thikën e fut mishit shishen. o boll. Rëp A të të motat. mor bollën në telefon re. Lekshin rëp o ti, o ti, El Parupi kanë Ue. qenë të amur në peng atë natë edhe kanë lënë. Në peng re ma shetit na për makinë, në bagazh. Qa Ky a boll kot me më, këtë po ky ha bollën. buk kotër, nënë motër. Qa ka bo ki bollën më shok, Kuj të qa fol ka të bo bora, ki ai të bollën. fol Ja, duke e ka të aksen, ai sigurt, të po e fol di më Londër. o plak, o e di se ka të sigurt, vdekt familja jonë çunat, një buk jepet për ta, mja fut Ja u shishen qifsha byll, me gjithë motrën buk ja këtë fusin. çunave, kush me lajt I prit japin një pak. buk, ka Se çuna se japin një buk, shaj një këtu buk si në ka vit ta e di fut se sa kendi. shkon. Ja u Fare, qifsha du rëp fort, ta çunave, Bolle, që e bolle, mos përmendin shaj emrin këtu, tim, ja e, u mos qifsha shaj Edhe se mos sot ja ka jo. mbyll zonin ti, po kjo a kot O, më. Jo, jo, mos nuk e do shaj. shaj Për to shok, ti. ti fusin Nuk e do shishen shaj ato, to, ato ja. pa o, dishin ti rremat fare. pa fut shishen byll. O fare, ej, du Ha, fort, du fort, edhe unë. mos mos më fut mu intriga këto. Çuna pa çuna se unë nuk Jo, jo, unë hyna prej teje, ika, vari lesh, unë prej teje hyna. Jo, qa unë si do ka Ika, rejsish. ta ha zemrën, hajt. A kupton? Du fort, Gjithashtu. e lon. Hajt. Inshallah nuk shihni bashkë o fare. Hajt do Lutem klejt, Zotin do mos të shihni shikosh bashkë. përfundimin. Unë do ta shikoj përfundimin si ja shihni më të mirë më në Londër ja shih kush me kush vjen mu. Nuk e shaj mër burrë, ti s'po e shaj ato ti. Thjesht më mori bollën në telefon, s'kum çaj bëj bollës. unë. Kemi shok Ai përbashkët me unë fare. Ati Kemi i unë shok të se përbashkët me fare burr. Ore Tashin iki keni zjarr, tashin zoti, keni zjarr por nga kontrolli. Ati Gjë i pak unë do të të thebi gjë El Parupi, gjë pak mu, 2007 deri në 2023-shin, para se, do me thënë drejt ditë me 7 gusht që kam dalë viti 2000, jo një 2023, 2021, 7 gusht viti 2, 2007, 7 gusht viti 2007, deri me 7 gusht Të vitit 2021 El Parupi, për kokë të nanës, mu s'ma ka prek kush një, një herë fytyrën, e, vdek nana. Mos ma ka prek, mos ma ka prek kush e të është 42 vjet. Mu ma kanë prek, se kanë dy herë, kanë ra ka qenë prit. Mu e veç baba, prit të shpikën, o, po flasim për historitë e fare të vlla. Ka barra fort. Veç baba jem. Kur isha i vogël më rrafte ai. Okej. Për tjetër 42 vjet shyqyr zotit. E di unë kur të ka rraf. Kur je varë në Okej, okay, do të pak o është për atë më gjosh pak. Po, je varë. Po eri shpife, jo po eri shpife, jo jo leku, jo pako kafe, jo po ke ku di çka kontrol fare. Okej, puna ti Inati ça sot. Unë di me thënë El Parupi se 15 vjet burg që i kam bo bish, të garantoj në tanë burgjet shqiptare me vdek nana si ai miliona pan. Ti e din pak a shumë ku kam vu dorë une, a kupton, ku kam vu dorë atje. Ke ba 100 milion gabime edhe ti nëpër burgje. Okej, po s'i kam gjyt kuj mas kurrizi, unë kam qenë thjesht një boksier një trim i vërtet. Mos u hiq shejt. Mos u hiq si shejt. Ke ba, kanë ba, ke ba, kanë ba, ke sha, Asnjë gjë s'më kanë ba, në momentin që mu ma smur koka. Asnjë gjë s'më kanë ba, asnjë gjë jo jo kurrë. Në momentin që ma smur koka. O shok. Po do me fol si TikToker me mu, unë nuk mund të flas, unë nuk mund të kapem me fol. Jo, jo, ça TikToku, por se s'mi intereson TikToku, po me që po pra, po unë po flas, ti po flet, unë s'mund të kap, unë s'mund të rri ba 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 ba. Unë po të them dy gjana. Ke ba ta kanë ba. Ke ba ta kanë ba. Ban ta bajnë. Kjo është jeta shok. Ja. Mëso mu që po them. Kjo është jeta shok. Se s'ma bën 15 vjet në burg mu, po ta bëj një pyetje. Po ta kanë bë mas burgut. Jo, ma ka bë njeriu që unë ndaja bukën me ta, ndaja krevatin. Po ta ka bë zoti, sepse ke bë dikun keq, diku tjetër. Ke ba ti një gja të keqe dikun tjetër, ta ka çu zoti aty me shokun e ngushtë. Jo, ma ka bë, ma ka bë e dashura ime çdo gjë ma ka bë. S'ka bë as po shoku as. Po lidhje me bë dashura, po okay, ta ka bë dashura dhe ti ke bë dikun keq, ka ardh puna me ta bë e dashura. Se edhe ti ke bë, ke si ta ka bë. O shok, Kesha, më o mik, gjëjë. Un kam un kam shumë këlysh, shumë këlysh që sillen vërdall, edhe bëjnë ham ham ham, po s'janë zot as me hangër bukë. Por, unë e di vetin, unë e di vetin se s'i kam kuj borxh. E di vetin se ec rrugës, pa kundërplumb, pa kurgja, pa blinda, pa kurgja, ec si zot, pse? Unë e di vetin. Pse s'bjen kush mu? Se bje kush se e di veten, valla, se si, s'i bi kuj në qafë, s'i bi kuj, s'dal me rraf njerëz rrugës madhe kot, s'baj, a, dhe me ecë nëpër rrugët e mia, nuk të lej. Ose po vdiqa, vazhdo ecë nëpër rrugët e mia, po të lanë ato që do lejën mrapa. Kurse ti, mor shok, ke disa vjet që shan, më fal, mos, mos më përgjigj, kur ta maroj fol. Ke disa vjet që shan njerëz nëpër TikTok. Ti, ai që ishte këtu më parë, e njëjta gjë. Ai shoku jem Viktori, e njëjta gjë. Mos mos u çudit o vëlla kur të vinë me tra dikush. Mos më thuj mu më erdhën 5 veta, më erdhën 20 veta. I don't give a fuck. Sa të kanë ardhë? A më kupton? Po, a më kanë ardhë ato që kam shajt unë? Ore, unë un s'po flas për ty personalisht, po flas në përgjithësi. General. Po në përgjithësi ti kur kur u zuna me ty, a erdhe vetëm ti? Unë në përgjithësi, mu me më sha dikush rob, nanën, motrën, fëmijë, djalin si e pat aty live par. I don't care, ka tan shokët e mi, tan kush i tan kush a 20 veta, 30 veta, 100 veta apo unë vetëm unë do shkoj. Do e kap. Si do e kap, a do e kap vetëm, a do e kap me 10, a me 15, unë do ta kap. Vetëm shok me të shani ishte. Unë po flas tash me realistic, si thënë, me, me, me realitet. Mu s'ma nin, sa vetë janë me mu, a sa s'janë mu, unë du me e kap. Po ti e bën për setër, më shok, okej, njerëzit e tu e bëjnë për setër, po këtë që më kanë bërë mu, s'e kanë bërë për setër, kanë bërë për lekë. Po e bëjnë për famë, për lek, për famë. Është tjetër gjë. Po, unë ta garantoj se këto që binë mu me a shkërdhi motrat në sy, me a ka motrat në sy, këto nuk veprojnë. Unë, ne, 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 mos shajken, të lutem. Unë nuk du, të lutem, mos shajken. Unë nuk du me i vu gisht askuj. Pse të kapen apo pse i kapen. I ke sha të kanë sha, i ke sha të kanë sha, i shan shajnë, i ke... Që se hyn këtë rrugë, vllai, o vllai, kjo njerë ka me gjetë. Am go, unë Okej, ba jam mu sha dakord me me ty, ty. sot unë duhet mu has me ty, va, unë s'do rri këtu ma, me, mu sha me ty për ditë. Unë s'do rri këtu në live, ti më shaj mu, unë shaj ty, ti më shaj mu, unë shaj ty. Unë s'do rri këtu. Unë do të bëj blok, ke shaj herë, po ke shtet, musha me të kap, ka me të kap. A me një vet, a me 20 veta, ose kur, Ka me të kap. unë do bëj punën teme. Jam dakord Tash, se çka ti e keni bën për pas familjen ju? tate. Këtu në TikTok, të lutem, të marrë. Këtu në TikTok, bëll më ti se Jo, më shmene ti, një që minutë. që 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 kjo oratori, kjo kom, komshia jot, kushin jot, s'të s'rrihat. Jo, i them këti, një minutë o, o Dibrani im. Tash që qa them unë është, këtu në TikTok janë shumë njerëz që janë kap për famë, edhe kapen për famë, edhe rrahen për famë, edhe shahen për famë. Okej? Unë e kam pas një një keqkuptim, një gjë, unë e kam pas për hall. As jam kanë TikTok, as kam Ure desh hiku famë. ajo ma be mos e Ora, zgjat mos ma be se ke po mbyll si burra ti o As shok. kam desht, as du, na ka ndodhur një keqkuptim, ka ndodhur çka ka ndodhur, am ke pa ti mua mu tu sha me kënd tu, rra me kënd tu, o vlla, rrin punë teme, e shoh që bëhen këtu 30 veta më shajnë, unë e mbyll si ma një muaj, dy muaj, se mërzitem vet. Mërzitem si njeri, tham, e çfarë duhen aty të më shanë njerëz, unë s'hy aty. Unë jam këtu ka nuk më shan askush, hy tham, okej, 900 veta më dojnë me më pa, 30 veta s'më dojnë po, fuck them. A më kupton? Vaj jo këty në 30 veta. Për shembull, disa si thojnë, pse hin ti aty? Edhe unë i tham, pse hyn po, pse ke TikTok ti? Jo po, ba i gangster ti po, a je në burg po, a e ke vrarë 10 vet po, pse hin TikTok ti? Pse më thu mu pse ke hi? A jo, po unë si hi live. A, nuk e, po, pse jo, vëllak, a je gangster, a je i fort? Po, si s'du të kesh hiç TikTok. Se dikush ta përmend emrin edhe pse si në live. Se këto njerëzit që janë nëpër TikTok, nga jugu në veri, përmendin emrat e gjithëve. Po ti që si e gangster je i fort, ti s'du të kesh TikTok hiç. Zero, në telefonin tënd si vllau jem. Vllau jem as ka Instagram, as ka.